në të gjitha qarqet që Tiranaja ka besuar, ka dal me minus vota, ka dal i humbur me bilans negativ. Suksesin e kishte vetëm tek çështja e parave dhe tek nuk ka ndonjë valencë politike në sensin e votave, nuk zero, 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 absolutisht zero. Tani pse heshti Ilir Meta? Kjo është arsye e parë në vlerësimin tim, pra duke parë faktet, se nuk po shti fall këtu për këtë gjë. Arsye e dytë është që duke marrë mbrojtje Arben Ahmetin, sepse Berisha pothuajse e mori mbrojtje. Duke marrë mbrojtje Arben Ahmetin, mendojnë të krijojnë një lloj aleancë dhe një lloj alibije që nesër nëse SPAK-u do të ndjekë këtë lloj standardi dhe këtë lloj praktike për Ilir Metën dhe Sali Berishën, do të kenë gati alibin që kjo është një goditje që po a bën Edi Rama. Se prandaj thonë ata që Edi Rama apo ja bën thot Arben Ahmetit ose gazetarë që kanë lidhje me këtë thonë. Edi Rama e shiti Arben Ahmetit, po pse duhet ta shesi Edi Rama, çfarë ti bëj? Pse ti hapte të lashe vetas? Pra, nëse dosje SPAK-u thotë që ka vjedhur kaq milion euro, çfarë thotë Edi Rama, nuk i ka vjedhur? Të bëj avokatin? Po s'ka mundësi ta bëj këtë gjë. Nuk ka mundësi. Por kjo nuk do të thotë që Edi Rama i ka thënë prokurorit SPAK-ut që ti arrestuar Arben Ahmetin, nuk interesonte, se është kosta e rëndë për qeverisjen. Është kosta e rëndë numri i dytë që të përfundojë në rrati, është edhe në imazhin ndërkombëtar. Shumë e rëndë. Do ishte më dinitoze që ta përballonte të paktën si ato Samir Tahiri e përballoi këtu. E përballoi si burrat. Si Alçi Bllaku, si Lefter Koka, që akuzat për ta janë shumë të diskutueshme në raport me dosjen e Arben Ahmetit. Janë shumë të diskutueshme sepse nuk janë parat ku kanë kaluar. Vetë disa raporte të ekspertëve të SPAK-ut thonë që ka evazion fiskal dhe jo korrupsion. Është ndryshe nga dosja Arben Ahmetit që një pjesë mund ta ketë marrë nga inicator, ndërsa pjesa tjetër do dali se nga e ka marrë nga afera të tjera të ndryshme ose me fondet e tërmetit ose me fondet e pandemisë ose me privatizime, se ja besoi Edi Rama, ja besoi gjitha. Për 10, për 8 vite ja besoi gjitha financat e shtetit. Pra, arsye sepse sot Ilir Meta hesht, unë besoj që po para përgatit mbrojtjen e tij nesër.